Jo më se është interesante gjë. A kemi kush është klubi me më shumë fitim? Është Partizani. 2024. Partizani. Sa ka fitu Gazi me shumë për zotin? 464 milion lek. Fitim Gazi. Gazi s'merret me gjë tjetër, do për ke E ka pasur 2.8 milion Gazi euro. s'merret më si biznes tjetër. Vetëm me këtë punë merret. Ka dalë për hajër. Po shikoj, po këti toni si ka 20 ca Do me vjet, si ka dalë për hajër. Do me humbla, kam thonë. Do me humbla. Ka atë krajsinë e humbjes. Ka pasur të ardha 2.8 milion euro. 2.8 milion euro. Tu përfshihen shitjet e Maget, nga Final Fouri, nga pjesëmarrja në Europë, nga reklamat 150 milion lekë, nga akademia. Total, gjithë. Sa leku modësh futbolli, që i dëgjon këta të shkretet, po japin. Unë mendoj që 460 milion lekë janë shumë pak. Jo, lekët janë shumë pak. Shiko, nuk ka për mua, një klub që nuk del kampion, ai që del kampion këtë gjë. Po Ignati sa. Po një klub që nuk del kampion është humbje. 300. Jo, valla, ke Partizani me fitim tash. Ignati është 330 milion lekë. Janë as zërat e transfertave, as zërat e pagesave hotelerive, janë të gjitha.